Ministria që 6 muaj e blokon qytetin e Prishtinës. Dhe kjo është komplet politike, sepse ju shpërfaqët mos zotësia e tyre për 15 vjetë. Derisa na kemi qenë në gjendje që është në tetor të vitit 2014. Pra 6-7 muaj me njerë mas mandatit kemi zotim të Berzhit për investim 12 milionësh, këta nuk kanë qenë për 15 vite të sigurojnë as edhe një investim të tillë në komunë Prishtinës. E tash kjo normalisht që është kafton të lashe dhe kokqarje për ta, sepse po ky ministër ka qenë në kryetari komunës. Dhe po ky kryeministër ka qenë kryetari komunës. Tash këta dy njerëz kanë qenë më të zëshmit në bllokimet që ja ka bërë shiku tyre, ose kanë fjalët e tyre, dhe tash po del që këta në fakt janë sikurse ata.